Nuredin Dumani, i njohur nga personajet më të rezikshën në vend, akuzohet për prostitucion dhe vrasje, i implikuar të paktën në 7 eliminime personash në të shkuarën. 35 vjeçari u arrestua mbrëmjën e 29 marsit në Fier, në një palat ku ishte fshehur dhe po pokurohej, pas përplasjes me armë tasaj pas diteje në papër të Elbasanit. Kur gati kanë kaluar 2 muaj, njërja akoma nuk është i qartë. Por e mbrin nuredin Dumanit dodi në sken bindëshën pas përplasjeve, me të shumë kërkuarin talo qela, me të cilin nga miqë përfundua në armiqë të përbetuar. Fëdhimisht të dy, Nuredin Dumani dhe talo qela, dyshoheshin si autor të ekzekutimit të Dorian Shkozës e Angela Avdylit në mars të vitit 2020 dhe të vëlezërve Besmir dhe Viktor Hagia, disa muaj më vonë në durës. Njare të cilat janë provuar me prova pas rëfimit të dy dëshmitarve Altin Doqi dhe Klevizala, dhe zbardhe së tabulateve telefonike. Njarjet rodhën njëra pas tjetrës dhe qela dumani pësuan krisje të mardhenje së tyre miqësore pas grabitje së 3.4 milion eurove në aeroportin e rinasit për ndarën e parave të së cilës patën probleme e cila u reflektua në 17.7.2020 kur me breshëri plumbash u ekzekutua brënda një lokali në Elbasan Bujar Qela, vëllaj talo qeles, në këtë vrasja në uredin dumani nuk ishte i vetëm, por veti tret dhe pa mëshirë u me breqëri Kalashnikovi drejt vëllaj të ishë bashkëpuntorit që kishin kryer seri krimesh së bashku. Henry Hoxhaj, i konsideruar si ushtari në redin dumanit, endimoj pas për plasjes armatosur në papër të Elbasanit, duke dërguar në drejtim të firit për të marë ndim mjekësore. A ju arrestua në të njëtë ndit me dy pistoleta paleje, një në trup dhe një tjetër në makinë.